Shikues të ndëruar, është koha për të zgjuar këtu në News 24, sot është ditë e shtunë, data shënon 26 shtator, do t'jem bashkë me ju në këtë minutazh, fillimisht me leximin e gazetave dhe më pas për të dëgjuar telefonata tuaja, do ta nisim me pasqyrën e shtypit të ditës. Është fillimisht gazeta shqiptare, kryeartikulli i saj, goditja e krimit elektoral, PD, PS fsheu 2 muaj draftin. Oert Bylykbashi, këshilli politik, ra dakord në Korrik, Rama e futi në parlament më 22 shtator. Ndryshimet në kodin zgjedhor, draftet e PS dhe opozitës parlamentare të hënën të ligjet, majoranca të reflektoj. Opozita parlamentare tërhiqet nga hapja e listave 100%, Murrizi regjistron në gjykat partin, jam në kontakt me ish zyrtar të Partis Demokratike. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare, Meta do të mbrojmë Vjosën nga shkatrimi, Rama sikur të kishe mbrojtur dhe Valbonën, presidenti par kombëtar jo diga mbi lum, korrupsioni dhe marrëzia nuk do munden ta tjetërsojnë dot. Në rubrikën e opinioneve, nga Imer Mushkolaj, çka t'i japim tjetër Serbisë, dhe Klodian Tomori shkruan, vendimet e Ramës po rënojnë sistemin tatimor. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare, shkarkimi nuk justifikoi apartamentin në Durrës dhe një llogari bankare ngec në Veting Donika Prela. I forti Lushnjës arrestohet në Maqedoninë e Veriut dhe rivali i Aldo Bares, Sajmir Taulau. Datat e testimeve zbardhen emrat e 775 mësuesve që do t'i nështrohen provimit të shtetit. Portreti Marie Logoreci, fotografia e rall e zonjës së skenës. Lista e re me emrat e 207 pensionistëve që do të përfitojnë pension suplementar. Ligji i ri, cilat janë llojet e përfitimeve, kategoritë që do të marrin më shumë para. Shtesat që do të marrin të moshuarit sipas zonave të banimit. Në suplementin Bluetooth, Genta Ismaili prezanton ustajin të dashurin turk, aventura e fjollës. Ishin këto titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare, do të vijojmë me një tjetër të përditshme, është gazeta Panorama. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, në gjithë vendin, pensionet e emrat e ri që përfitojnë shtesën. Është miratuar dje nga ISSH lista e re me minatorët, naftëtarët e metalurgët që marrin shtesën e pensionit. Gazeta boton emrat në Tiranë dhe rrethën në faqen 21, lexoni më shumë. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama, padia për koncesionin Kurum kërkon nga Shqipëria 100 milion euro për prishje kontrate. Çështja është regjistruar në 23 shtator në gjykatën ndërkombëtare në Washington. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama, përplasje me Metën përhecet në Vjos, Rama qartëson ku do të kandidoj për deputet, në Vlorë edhe nëse s'do jem kryeministër. Dyshimet u ekzekutua pas luftës me Renean, çfarë fshihte 71 vjeçari. Rezultatet, votimet për kandidatët e PD, surpriza në Kukës, emrat për Dibrën në faqen 4 dhe 5. Në rubrikën e opinioneve të gazetës Panorama, do të vi dita që ata do bien në gjunjë dhe do të përloten, por nga Artur Zhej. Dhe një tjetër qëndrim këtë herë nga Ban Ki-moon, rikthimi te multilateralizmi. Ishin disa nga titujt kryesor për të vijuar me Panorama Plusin, Elvana Gjata rishfaqet pas prishjes fejesës 2 vjeçare, jeta e Fjolla Morinës në arrest shtëpie pasi u kap me armë. Ikën Gjemi vjen në Eneda pas kuintat e rotacionit mes kolegeve dhe lufta e ftoht ndër vite për prezantimin. Arilena Ara në Vogue mes 8 vajzave më të fuqishme në botë. Ishin këto titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama, për të vjuar me një tjetër të përditshme është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për sot
Pasi plaçkitit 8 vjet me rilindasit, Rama kujtohet për socialistët. Ethet e fushatës 25 prillit 2021 dhe sondazhet që paralajmërojnë humbjen e thellë detyrojnë krye rilindasin Rama të kërkojnë mbështetjen e socialistëve tradicional, të cilët prej 8 vitesh i denigroi, i flaku në rrugë dhe i përzuri nga shtëpia e tyre, duke i zëvendësuar me sektin mavi, oligarkët dhe trafikantët. Emrimet 6 mujore që filluan nga dje, me të cilësuarit si bejler në kryet al petrolit, apo bashketesa mes fajtorit dhe viktimës, nuk mund të shpëtojnë Ramën nga humbja e thellë. Në faqen 5 mund të lexoni më shumë. Një tjetër titull I faqes së parë të gazetës Telegraf, Pallati I Kulturës në sheshin Skënderbej do jepet me PPP. Teatri Operës dhe Baletit, si një nga institucionet më të rëndësishme të artit dhe kulturës kombëtare, është piketuar të gëllabërohet nga kthetrat e oligarkëve të rilindjes. Pasi e kanë marrë 70% të ndërtesës, mafia e kazinove është hedhur në sulm për të rrëmbyer edhe pjesën e mbetur për ta rikthyer vendin në errësirën mesjetare. Nga aktualiteti, Kurum I kërkon qeverisë 100 milion euro për prishje kontrate. Skënder Brataj ka monopolizuar thirrjet e urgjencës. Eriol Brahimllari ja veprimet antidemokratike të Ramës. Nëse nuk je I partisë, nuk merr konkursin e policisë. Ahmet Zogu dhe Serbët zbardhen dokumentet historike, bashkëpunimi Ahmet Zogollit me agjenturat mbretërore serbe që në 3 gusht 1914 ja marrveshja me 16 pika e Zogut me kryeministrin serb Pašić e nënshkruar në 1924. Mjeku në familje, ndryshimet e stinës janë nëndbimet që shërojnë së mundjet e vjeshtës. Kombinimi I hudrës me gjengjifilin, kura më e mirë për zemrën dhe imunitetin. Parandalimi I infarktit, hipertensionit, menopauzës dhe diabetit. Të tjerë tituj të faqes e partë të Telegraf, Presidenti Republikës Ilir Meta do të vazhdoj të mbështes nismën për mbrojtjen e lumit Vjosa dhe shpalljen e ti kombëtar. Kim Mehmeti, listat e mbyllura, tallje tjetër e piktorit, rilindja është si kompanitë e Hollywoodit, nuk I dihet se kush e financon. Anketa, masat shtrënguese të Covid, ekonomia në kolaps, 65% e bizneseve I thonë jo investimeve nga frika, mallrat në rrezik për të skaduar. Në rubrikën Mozaik dhe Aktualitet, profesor dr. Walter Shtylla, gjurmë të familjes Kastrioti të ruajtura nga dinastitë mbretërore në për Europë. Mustafa Koçeri, një muaj në çukën partizane në malin e Tomorit. Kristaq Meleqi, shqiptarët Arvanitas, një histori e madhe e Greqisë. Arben Meksi fiton çmim ndërkombëtar në karikaturë. Muzikologu Nagji Kasaruo, Gjirokastra, Universi I Gurt. Në rubrikën opinion dhe koment, Elmaz Sherifi shkruan, rilindja socialiste privatizoi gjithçka. Gerti Bogdani, frika e Edi Ramës nga listat e hapura. Ishte Gazeta Telegraf me titull kryesor të faqes së saj të parë, për të vjuar me një tjetër të përditshme, është Gazeta Koha Jon. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, të njëjtat mashtrime për herë të tretë nga PS. Qeveria ka filluar fushatën duke premtuar ato që ka thënë në vitin 2013 dhe 2017, por asnjë prej tyre nuk e ka realizuar. E kishte timonin dhe tepsin krejt për vete këto vite dhe nuk mbajti premtime. Populli thot, nëse më gënjen herën e parë, të vraft Zoti, nëse më gënjen për herë të dytë, të ruajt Zoti. Por nëse rilindja arrin të mashtroj popullin për herë të tretë, atëherë meriton dekoratën e mashtruesit më të madh në botë. Në faqen 3 mund të lexoni më shumë. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Koha Jon, Edmond Panariti ndal masakrës së Vjosës. Hidrocentralet, presidenti Meta, e duam Vjosën dhe do ta mbrojmë, korrupsioni dhe marrëzia nuk mund ta tjetërsojnë. 100 milion euro gjob, Shqipëria paditet në arbitrazh për një tjetër koncesion. Ish deputeti I PD-s, Oert Bylykbashi, më 25 prill 2021, Edi Rama ka takim me fundin e tij politik. Protesta, kërkesat e bluzave të bardha, tavo, qeveria tallet me mjekët, turp të keni.
Reforma në drejtësi, Saljani, prokuroria Prela u shkarkua pasi e përdorën për të liruar kriminelit. Kërkesa vjen bojkoti I superiores, Liga I dërgon qeveris një tjetër dosje. Pandemia, 3 viktima dhe 124 raste të reja nga COVID-19. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon, vazhdon botimi shkrimeve, intervistave, analizave dhe komenteve. 25 gusht 1992, kur ikën nga RD për te Koha Jon, gazetarët Ben Blushi dhe Armand Shkullaku. Arben Imami më 1 shtator 1992, politika e PD do të kthej pushtetin socialistëve. Ishin këto titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Koha Jon për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Fatos Klosi, koha që Berisha të flasë për vrasjen e Hajdarit. Boll I është shmangur prokuroris të merret me forcë në gjykat. Avokati I Haxhis ka vdekur dita kur Berisha refuzonte të dëshmonte në gjyq, tani do të vi me polici, ja çfarë do ndodh më 2 tetor. Zbardhet plani SPAK, në dhjetor kompletohet me 15 prokurore dhe BKH hap dosjet e para. Lufta antikorrupsion nis me gjurmimin e parave. Del lista, ja 207 naftëtarët, minatorët dhe metalurgët që do të përfitojnë shtesë pensioni emrat në çdo qytet. Rikthehen përplasjet, Rama meta të mbronte Valbonën kur ishte me Saliun, Vjosa nuk preket. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Sot, pas takimit me Erdoğan, Rama nis fshesën ndaj gylenistëve, mbyllen shkollat e para në Shqipëri, pritet val dëbimesh. Masat për hapjen e negociatave, 100 gjyqtare prokuror të ngelur në veting në lupën e prokurorisë, kërkohet nisja e hetimeve. PS nuk tërhiqet pavarësisht thirrjes së amerikanëve, të hënën nisin diskutimet në komision për kodin zgjedhor, priten debate për pragun. PD nis votimin e kandidatëve në bazë, zbardhen fituesit në Kukës dhe emrat që do të përfaqësojnë dibrën, disa refuzojnë formularin. Pasuria e pa justifikuar fundos Donika Prelën, KPA shkarkon nga detyra ish drejtuese në prokurorisë së krimeve të rënda. Në rubrikën koment dhe analizë, Besi Bekteshi shkruan ngjashmëria me klikën e fundit të diktaturës. Nga Luan Kurti, zgjedhjet nuk janë thjesht çështje kodi, por vullneti. Nga Ylli Meçe, a nuk do ishte më mirë që Rama të bëhet kryetar I Ballit, urani I rilindjes? Ishte gazeta Sot me titull kryesor të faqes së saj të parë, do të kemi tani një shkëputje të shkurtër publicitare. Sëri drejt për drejt në koha për të zgjuar, do të vijojmë me pasqyrën e shtypit të ditës, është gazeta Tema, kryeartikulli I saj për Sot, Qeratent e Tiranës dhe Yuri Kim. A mund të ndajmë ambasadoren amerikane nga departamenti I shtetit është pikpyetja që ngre në titullin kryesor gazeta Tema. Të tjera shkrime që I gjeni në brëndësi, korsit e bicikletave dhe palatet zhdukin vendet e parkimeve në Tiran, brënda lagjeve nisin sherret për një vend parkimi. Edi Rama nuk I ndahet Vlorës, jam deputeti juaj, mos dëgjoni thashëthemet, më ikën mendja kur thonë dil shiko realitetin, kur nis puna për tunelin e Llogaras dhe aeroportin e Vlorës. Historia e panjore fushatës elektorale dhe zgjedhjeve të para të 1921-shit në Shqipëri, premtimet njësoj si sot, ujë, rrugë, drita, rend dhe akuza për vjedhje votash. Shtëpia në Tiranë, depozita 4.5 milion lek dhe 25.000 euro dogjën Donika Prele. Antena brenda familjes, mzati I Kamzës, letër proteste ambasadorit Grenull. Rama mbyll shkollat gyleniste në Shqipëri pas takimit me presidentin Turk. Në rubrikën e opinioneve, Mero Baze shkruan makthi I sekserit të Vjosës. Ben Andoni, më 25 prill, fiton bojkoti, kjo duket qartë. Skënder Minxhozi, në opinionin e ti, të dish që të hash për mëngjes, kjo është çështja.
Artur Ajazi, Bastet e Humbura të Ilir Metës. Ishin këto titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tema. Do të vijojmë me një tjetër përditshme, është gazeta Liberale. Kryeartikulli i saj për sot, countdowni i konsensusit. Edhe 5 ditë nga miratimi i kodit zgjedhor, situata paraelektorale ka ngecur duke rrezikuar që të minojë qysh tani besueshmërinë e 25 prillit. Nëse deri te njëjtë nuk gjendet një kompromis, atëherë opozita e bashkuar do të jetë detyruar që të garojë me rregullat e vendosura nga socialistët. Në faqen 4 dhe 5 mund të lexoni më shumë. Të tjerë titujt të faqes së parë të Liberale, dita e parë në auditor, emocionet e 3 ditëve të para në auditor nga Hysen Binjaku. Campus Wet Arts Festival për talentet që mbështeten dhe rriten drejt rrugës së suksesit. Katalogu Wet Press 15 vjet, Kestrin 4, arbitrazhi brenda dhe jashtë kornizës son juridike. Editoriali nga Preç Zogaj në emër të popullit kundër popullit. Në suplementin e Liberales, Luliversitas, polemika nga Klementin Mile, profil Vladimir Myrtezaj, studime Albert Doja, ese Eugen Mërlika dhe analiza e Ban Ki-moon. Ishte gazeta Liberale, me titull kryesor të faqes së saj të parë, për të vjuar me tjetër përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për sot, terrori në Elbasan, specialisti i armëve që do të sillte tragjedin, u neutralizua për 90 sekonda. Lefter Zhidru, që u ekzekutua mbrëmjen e sejntes në Elbasan, ishte njohës i mirë i armëve dhe municioneve. Gazeta Fjala mëson se i moshuari ka qenë punonjës në fabrikën e demontimit të armëve në uzinën e mjekësit në Elbasan. Zhidru qëlloi disa herë me Kalashnikov drejt forcave speciale, ku 8 plumba kapën mbrojtësen metalike kolektive. Fjala mëson se 71 vjeçari veprimet e tij ndaj policisë i ka kryer në kohën kur bënte negociata me blut. Sasia e tritolit e lidhur me një bombul gazi, nëse do të shpërthente, mund të rrezikonte seriozisht jetën e të paktën 6 efektivëve të RNE-s që ishin në rreze të afërt. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Fjala, PD nis zgjedhjet, çfarë do të ndodhë me kandidatët e bazës? Covid-19, rreth 400 pacient me koronavirus në një javë, si ndryshoi kurba e infektimeve. Suplementi Kultur, Teodor Laço, shkrimtari që na dhuroi lëndinën e lotëve. Flutur Açka dhe Biri, një libër për të gjallët. Analizë, çka t'i japim tjetër Serbisë nga Imer Mushkolaj. Dokumenti rrallë, gjyshi Edi Ramës, një kampion në garat me makina. Dom Shtjefën Kurti, prifti që u pushkatua se pagëzoi një fëmi. Ishte gazeta Fjala kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në të përditshmen sportive Panorama Sport. Kryeartikulli i saj për sot, plas në Shkodër, gjyq drejtuesve të Vllaznisë. Këshilli Bashkiak do padis Voltana Ademin dhe Suad Licin për ndryshimet në klub. Hoqën Zmianin dhe vendosën Hafizin, luft për antarët e bordit. Më shumë lexoni në faqen 7 të gazetës Panorama Sport. Një tjetër titull nga Sporti Vendas, Bashkia miraton premion 150 milion lekë te Tirana, ja si do të ndahen parat. Risite Bardheblut, klubi krijon agjenci menaxhimi për lojtarët. Opinion, cilët janë kampionët e Shqipërisë 2020 në voleybol e basketbol, nga Besnik Dizdari. Partizani Ibrahimi, problemi i kuq është në mesfush. Bojkoti i kampionatit pritet të ndërhyjë UEFA. Pra paskenat, institucioni europian i futbollit do të kontaktojë zyrtarët e qeverisë. Analiza Teuta e dubluar, jap se Dursakët janë pretendent. Nga sporti i huaj, kritikat, sulmi i radhës, Messi, Barça keq trajtoi Suaresin. Seria A, Conte, Inter tani si me fitore, Vital luan kudo. Analiza taktike, Juventus 3-2-5 e Pirlos është realitet në fushë.
Gjermani, 23 fitore radhazi, Bayerni thyen rekordin e Realit. Intervista, Uzuni, momenti im, dua 15 gola te Ferenc Varoshi. Legionare, dëmtim horror për Mavrajn, Berisha, mërzit Berlusconi. Ishte Gazeta Panorama Sport kjo, me titujt kryesor të faqes së saj të parë, për të vjuar dhe njerë në fund me Gazetën Shqiptare. Kryartikulli I saj për sot, goditja e krimit elektoral, PD, PS fsheu 2 muaj draftin. Oerd Bylykbashi, këshilli politikë ra dakord në Korrik, Rama e futi në parlament më 22 shtator. Ndryshimet në kodin zgjedhor, draftet e PS dhe opozitës parlamentare të hënën të ligjet. Majoranca të reflektoi, opozita parlamentare tërhiqet nga hapja e listave 100%. Morrizi regjistron në gjykat partin, jam në kontakt me ish zyrtar të PD-s. Të tjerë tituj të faqes së parë të Gazetës Shqiptare, Meta do të mbrojmë Vjosën nga shkatrimi. Rama, sikur të kishe mbrojtur dhe Valbonën. Presidenti parkomtar jo diga bilum. Korrupsioni dhe marzia nuk do munden ta tjetërsojnë dot. Në rubrikën e opinioneve, Imer Mushkollaj shkruan, çka t'i japim tjetër Serbis dhe Klodian Tomori, vendimet e Ramës por rënojnë sistemin tatimor. Të tjerë tituj të faqes së parë, Të Gazetës Shqiptare, shkarkimi nuk justifikoi apartamentin në Durrës dhe një llogari bankare ngec në veting Donika Prela. I forti Lushnjës arrestohet në Maqedoninë e Veriut, rivali I Aldo Bares, Sajmir Taulau. Datat e testimeve zbardhen emrat e 775 mësuesve që do t'i nënshtrohen provimit të shtetit. Portreti Maria Logoreci, fotografia e rrallë e zonjës së skenës. Lista e re me emrat e 207 pensionistëve që do të përfitojnë pension suplementar. Ligji I ri, cilat janë llojet e përfitimeve, kategoritë që do të marrin më shumë para. Shtesat që do të marrin të moshuarit sipas zonave të banimit. Në suplementin Bluetooth, Genta Ismaili prezanton Ustajin të dashurin turk. Aventura e fjollës. Ishte Gazeta Shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë, me cilën e kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës. Do të kemi tani një tjetër shkëputje publicitare, do të rikthehemi pas pak këtu në koha për të zgjuar me telefonata tuaja.